Përditshmëria e njerëzve ka ndryshuar rrënjësisht që me shpalljen e pandemisë së virusit korona. Por ata që e kanë kthyer rrezikun nga sëmundja në një rutinë, janë pjesëtarët e personelit mjekësor. Ky është Ilir Velsula, kryeinfermier në spitalin infektiv. Dita e tij e punës nis me veshjen e posaçme të pajisjeve mbrojtëse, përpara se të zhvendoset në pavionin e mbushur me pacientë. Pas një dite të gjatë pune, Iliri mund të dalë në oborrin e infektivit për t'u lënë rradhën kolegëve. Kjo pandemi ka lënë gjurmë të thellë tek ai. Që kur më hap momenti që doli Covidi në Kim, ne jemi spitali infektiv dhe më qëtë do vitë Shqipi, pa tjetë që do vinë dhe ne, kështu që ne e dinim të gjë, si do vitë neve. Nuk e dinim se kur do vinë dhe, po që po të vinë dhe do vinë dhe ne. Stresi ditëve kur rastet e para me koronavirus u shfaqën në vend, ishte shumë i lartë. Ishte goxha ankth për neve, sepse ishte diçka që se njifi, ishte diçka që ishte shumë mediatizuar, ishte diçka që ishte treguar shumë e frikshme, që realisht është e frikshme, pa atëherë ne thjesht e kishim të treguar. Problemi më i madh mbetet menaxhimi kompleks që kërkohet për çdo pacient, secili ka historinë e tij personale. Vemre diçka që pacientët janë të friksuar kur vi, janë të ngarkuar psikologjikisht, ndoshta edhe nga informacioni që marrin ose nga rrjetet sociale që shohin smur njëra këtu, njëra aty, është i smur një rrezikshëm, nuk ta afrohet njëri dhe vjen shumë stresuar, shumë frustruar. Por Iliri thotë se kjo situatë e pazakont i ka afruar më shumë me pacientët. Ne gjithmonë mundohemi të gjendemi afër në me të gjitha shërbimet, si ushqimi, si higjiena personale, si gjitha ato i presin nga neve, se nuk ka një vizitor që u vinte siç është në situatë normale. Jemi detyruar të afrohemi edhe që të mbështesim edhe që ata të flasin, të jenë dhe më mirë psikologjikisht ata. Frika se mund të infektoj familjarët e ti është shumë e madhe, por a i mundohet të marrë të gjitha masat e duhura. Kur vi në shpi, mundohem që të ruhem shumë, sa po vi, lek puzet në bas dere, futëm direkt bëjt dush edhe gjithmonë në trimë mask, se kam halë në qunit, sa e është i vogël, 3 vjeqe dhe nuk është se i kupton shumë gjërat. Problemi më i madh i kryeinfermierit është se nuk mund të afrohet me djalin për t'i dhënë përkushtimin që ai do. Ma atë e kam të vështirë që ta mbaj larg, sepse është fëmijë dhe do të lozi, do të përqafoj, do të afrohet, ndonjëherë që sa që edhe mërzitet kur unë sa afroj. Më mirë ta mbajmë çik larg tani dhe të jemi mirë me shëndet sesa mos i prishim çefin djalit. Iliri thotë se që në ditën e parë të shfaqjes së COVID-19, të gjithë mjekët dhe infermierët kanë punuar me orë të zgjatura e pa asnjë ditë pushimi, por ky është një mision që duhet përmbushur deri më fund. Pavarësisht çdo sakrifica.